gjithë që je i zoti. Jorgaqi, jorgaqi, kush e provoj zogun tim edhe se kënaqi. Më thonë të gjithë që je i zoti. Jorgaqi, jorgaqi, kush e provoj zogun tim edhe se kënaqi. Jorgaqi, alegria, alegria. Jam i lumtur, jam i lumtur biles me lexohet gëzimi në fitir. Ah, zogu im, e hengrem edhe për pak. Po vija në shtëpi, kaloj përpara pallatit të kulturës ku ushteme shikon një shpallje madhe një 200 burra që po e lexonin. Lexova dhe unë. Forumi i grave të pavarura. I bëjmë thirrje të gjitha vajzave dhe grave shqiptare se ne nuk jemi vetëm mjete seksi për burrat tanë. Jemi forcë e madhe reale për të ndërtuar Shqipërinë. Me këtë sjellje që bëjnë burrat tanë nuk meritojnë të kenë me marrëdhënie seksuale. Në qoftë se ata nuk dorëzojnë rrogën rregullisht në muaj, të mbillin celularin, të ndihmojnë në rregullimin e shtëpisë, mbajtjen e fëmijëve, dhe në qoftë se në 8 të mbrëmjes nuk janë në shtëpi, ky vendim hin në fuqi menjëherë. Ata burra benin bo, bo. U tremben ata, po nuk trembesha unë. Pjesë unë nga Elpiniqi, të vete unë në shtëpi, t'i them Elpiniqit, Elpiniqi do bëjmë dashuri. Dhe atë më thotë mua, i ke qerou, e çaj me dish, e çaj me tresh. Edhe ashtu me mendje madhësi tërpordh hira në shtëpi. Elpiniqi, zemra, zemra ime, ajo doli me foli ftohtë. Jorgaqi, i ke parë lajmet? I kam parë, i thash, qa problemi ke? Nga ki momente mbrapa, tha, do flem veç e veç. Ti në sallon, unë në dhomë, krevatin dopjo e shita. Çfarë me thuaj, thash? Nuk ka, tha, dhe unë kam hi në grevë, solidarizohem. Me plasi, thash me veti. Një të trequr marrë, më njanë mora në telefon Dashnorin. Dashnore, ma mbili. Më vjen keq Jorgaqi dhe unë jam në grevë. Temen, thash me veti. Qa të beja? Me vrap vajta mbrapa pallatit kulturës. Edhe ato kishin nxjerrë shpallje. Jemi në grevë, na mirë kuptoni. Jam në vete këtë, thash, apo s'jam në vete. Kaloj ditë e parë, grevë, e dita, Elpiniqi, dëgjo, ti e di që ne burrat pa ju, jemi mas një mënyrë. Të tretën kështu, të katërtën kështu, ngela unë, vija në shtëpi, mësoja fëmijët, bëja detyrat, gatuaja, laja, shplaja, në 8 e mbrëmjes në shtëpi unë. Kur një mbrëmje më vjen Elpiniqi në ora 10 e mbrëmjes, e bëri gjysëm tap, këndonte Jorgaqi, Jorgaqi, unë tërë nevra. Sa është ora? E pjeta. Sa i do bitha, më tha. Dëgjo këtu. Mos të fol kështu llafe të ndira se nuk më lejon morali të them llafe të tilla. Mbille gojën, tha, isha në qefin tim. Me të gjitha shoqet Jorgaqi im, tha, ne festuam sot, tha, një mujorin e qëndresës ndaj ju meshkujve. Ashtu i thash, e kapa nga dora. Ç'ti bej, i thash, që ka moral, i ke dorën, ma futi me plem, nuk donte. Atëherë e kapa nga beli që ta kapja me zor. Mos me përdhuno, tha, se do të hedh në gjyq e do dënohesh për dhunë seksuale, do të hash si ai ministri, aty s'ma mbajti mua. S'me duaj mua. U mërzita, u bera, se jeta pa gruan, imagjino të gdhihesha unë një natë pa gruan time të dashur në krevat, dola në mëngjes i këputur, i këputur unë, i këputur dhe zogu, të di, i benim shoqëri njëri tjetrit. Shikoja vetëm burra me kokë të ulur që venin, burra me kokë të ulur që vinin. Ndërkohë takoj mikun tim të vjetër Nashon. Nasho i thash, si je, si të jem, tha, si ai miku në shi. Po ti më tha mua, si je? Ja, i thash unë, me zogun, e shtrëngoje fort, me tha mua. Po ç'do bëjmë? Po ç'do bëjmë, ore qiqar, i thash, ç'do bëjmë? Na e kanë bërë gratë rrup sup? Hajde me tha mua se kam miting në shesh Skënderbej. Kur vajtëm atje mijëra burra të gjithë të veshur në të zeza. Qanin me lot, qanin burrat, kur shikojnë në podium, Berisha, Rama, Meta, Mediu, të gjithë në unitet si asnjëherë tjetër. Berisha qante ikte loti kështu. Rama e shtrëngonte fort për krahu. Duro tha se burrat janë të fortë. Të gjithë ashtu siç ishin kur një në krah tim thot mua Jorgaqi. Po që je burrë i bukur ti me këto flokë të gjata. E qerau! Bashi bozuk. Me që do plek të ti? Apo të është ndezur llambë e kuqe të dukem si femër. Nuk ka problem tha si ka ardhur koha nuk është gjë tha. Normal. Ndërkohë bërtiti Berisha, vëllezër tha, si do bëjmë për të kaluar këtë situatë dramatike? Kush ka ndonjë mendim? U ngrita unë, me leje, të him në NATO thash unë. Kur ma fut njëri me majën e këpucës mu këtu mbrapa. Fillova të bërtisja, o gerbishtja, o gerbishtja, o gerbishtja, kur me zgjoi Elpiniki. Jorgaqi, kush të qëlloi? A, thash, Elpiniki edhe e putha fort, shyqyr që është endër. Imagjino, thash unë, që të shtim jetën pa ju gratë. Lëviz tani, thash, se do bëjmë dashuri. Budalla je, tha, ora djena, tani, thash, se jam burrë. Në asnjë mënyrë, më tha mua. Jo, jo, Jorgaqi, kujt i thua jo ti, ça me pande mua? Tani të thash, ajo jo, unë po, gëdhap e kap ajo. Jorgaqi, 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 Jorgaqi. Edhe, pastaj a bëri, Jorgaqi biz, biz s'ka, fli gjumi thash tani, beja ti. Prandaj nuk kanë lindur as sot asnjë ato femra, Që t'ja mbledhin ne burrave. Prandaj kot nuk më thonë je i zoti Jorgaqi, Jorgaqi. Kush e provoi zogun tim edhe s'e kënaqi.